Zotin Efiu, cilat ishin çështjet ju diskutuat me autoritetet shqiptare në këtë vizitë të parën tuaj si koordinatori i Departamentit të Shtetit për luftën kundër korrupsionit? Well, first of all, I've really enjoyed my visit to Albania. Së pari e kam shijuar vërtet vizitën në Shqipëri, kam dashur ta vizitoj Shqipërinë për të diskutuar punën e rëndësishme që po bëhet në luftën kundër korrupsionit prej disa vitesh, dhe jam shumë i kënaqur që jam këtu. Mendoj se fokusi kryesor i diskutimeve tona ka qenë rëndësia e eliminimit të pandëshkueshmërisë dhe luftës kundër korrupsionit, duke siguruar që reformat e gjyqësorit dhe përparimi që është bërë për të siguruar pavarësinë dhe forcën e gjyqësorit do të ruhen. Patëm disa diskutime, diskutuam edhe rëndësinë që ka afrimi shoqërisë civile dhe zërave të tjerë në këtë diskutim, duke qenë se ata shpesh kanë ide që mund të jenë vërtet të dobishme në përpjekjet për reformat e gjyqësorit. Raporti fundit i Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut vlerëson se Shqipëria ka bërë progres në luftën kundër korrupsionit, por nga ana tjetër është vënë re gjithashtu se korrupsioni është i pranishëm në të gjitha degët dhe nivelet e qeverisjes. A do të thotë kjo se përpjekjet e deri tanishme kanë qenë të pamjaftueshme? Well, I think both things can be. Mendoj se që të dyja mund të jenë të vërteta, pra që mund të jetë duke u bërë përparim dhe që duhet bërë më shumë përparim. Realiteti është që lufta kundër korrupsionit është afatgjatë, kërkon shumë përpjekje këmbgulse. Sigurisht kërkon edhe përpjekje këmbgulse ku të duhet gjithmonë të shohësh mënyrat për t'u angazhuar në reforma, në zgjidhjet që mund të gjenden dhe të sigurosh që organet e ngarkuara për ta siguruar luftën kundër korrupsionit me sukses ta kenë aftësinë për ta bërë këtë. Kështu që mendoj se sigurisht ka pasur përparim, por ka mjaft më shumë që mund të bëhet dhe ne jemi këtu për ta mbështetur Shqipërinë në këtë përpjekje. Qeveria shqiptare këmbgul se ka ndërmarrë reforma dhe masa për të luftuar korrupsionin dhe se situata është përmirësuar. Megjithatë, nga ana tjetër ne kemi shumë raporte të institucioneve ndërkombëtare të cilat masin perceptimin e publikut dhe këto raporte dëshmojnë se sipas publikut ky fenomen mbetet i përhapur. A mendoni se qeveria shqiptare duhet t'i marrë më seriozisht këtë gjetje? Absolutely. Absolutisht. Raportet nga organizatat vrojtuese apo ndërkombëtare ose organizatat e shoqërisë civile dhe të tjerë kanë për qëllim të ndihmojnë. Në fund të ditës, askush nga ne nuk mund të vlerësojë dhe analizojë në mënyrë të plotë i vetëm atë që ndodh në vendet tona kur vjen fjala tek lufta kundër korrupsionit. Na duhet mbështetja e institucioneve ndërkombëtare që të jemi në gjendje ta bëjmë këtë dhe gjetjet kanë për qëllim të ofrojnë informacion të qartë se çfarë mund të bëhet më tej. Ndaj edhe nëse po bëhet përparim, edhe nëse ka arritje, është absolutisht thelbësore që të gjenden mënyra të reja për të trajtuar problemet që po vijnë në pa nga grupet e ndryshme, qofshin organizata ndërkombëtare, organizata të shoqërisë civile apo të tjerë. Drejtuesi i SPAK-ut, një nga institucionet më të besueshme në vend, publikisht ka deklaruar se vitin e fundit institucionet publike, institucionet shtetërore kanë bërë më pak denoncime për raste korruptive. A është shqetësuese kjo gjë për ju? Well, I think SPAK is. Mendoj se SPAK-u po bën punë të shkëlqyer dhe sigurisht që i shohim të gjitha përpjekjet e mira që po bëjnë dhe po bëjmë edhe ne përpjekjet më të mira për ta mbështetur SPAK-un dhe gjithçka që ai bën. Por nuk mundet të bëjë gjithçka në shtysën kundër korrupsionit në Shqipëri. Për të pasur sukses në luftën kundër korrupsionit, kërkojmë përpjekjet e gjithë shoqërisë dhe gjithë qeverisjes. Prandaj mendoj se ka logjik që gjenden mënyra të reja që të gjitha institucionet e ndryshme të qeverisje dhe organizatat e shoqërisë civile të kontribuojnë për këto përpjekje, për të ndarë ide dhe për të punuar bashkë teksa e bëjmë këtë. Në dy vitet e fundit kemi parë raste zyrtarësh apo ish zyrtarësh të lartë, të cilët ose janë dënuar ose janë vënë në akuzë për korrupsion. Por kryeministri shqiptar ka trajtuar gjithmonë këtë si një çështje individuale, teknikisht korrekte, por edhe sepse ligjërisht përgjegjësia mbetet individuale. Por në rastet kur kemi një numër jo të pakët zyrtarësh, qoftë ish antarësh të kabinetit, a nuk duket se është e vështirë të besosh se përgjegjësia është vetëm çështje individësh? Ju si e shikoni këtë? Well, look, it's certainly the case that corruption involves individuals. Sigurisht është e vërtetë që korrupsioni ka të bëjë me individ që kryejnë shkelje që nuk duhet i bëjnë.
por është po ashtu e vërtet që ata individ funksionojnë brenda një sistemi, ndaj kur ke shenja se ka një numër individësh që përfshihen në shkelje, duhet të shohësh jo vetëm se si ti përgjigjesh atyre, dhe kjo bëhet duke siguruar që gjyqësori të jetë i pavarur dhe i aftë të funksionojë i pavarur, që prokurorët të jenë në gjendje të veprojnë të pavarur, por në të njëjtën kohë edhe që jetë duke bërë ato lloj përmirësimesh të sistemit që nevojiten, dhe kjo është arsyeja pse raportet ndërkombëtare dhe organizatat e shoqërisë civile bëjnë gjitha të punë për ta identifikuar se ku janë këto nevoja për të kryer përmirësime të sistemit. Dhe në Shqipëri, ashtu si në shumë vende, kur çështje të tilla identifikohen, është më rëndësishme që të merresh me to ball për ball. Zoti Nefjo, a mendoni se në brendësi të institucioneve shqiptare duhet të ketë mekanizma që të funksionojnë për të parandaluar fenomenet e abuzimit apo dhe të korrupsionit? Mendoj se të gjitha institucionet që kanë lidhje me pjesët e shtetit që mund të merren me kontrata apo prokurime e të tjera duhet të kenë mekanizma për të lejuar raportimin e ankesave, të identifikojnë ato ankesa dhe t'u sjellin ato hetuesve. Mendoj edhe që në Shqipëri sisteme të tilla ekzistojnë sigurisht. Ta i do thoja që në vend që themi se ka nevojë për institucione të reja apo zvendçuese, duhet të shohim që të sigurohemi që institucionet që ekzistojnë në sistemet ekzistuese funksionojnë sa më efektivisht që mundet dhe aty ku nuk funksionojnë të gjenden mënyra për t'i përmirësuar ato. Kohët e fundit, shumica miratoi në parlament të ngritjen e një komisioni të posaçëm, pra atë që quajnë Shqipërinë e vitit 2030, që ka të bëjë me luftën kundër korrupsionit, reformat për mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit. Cili është opinioni i Shteteve të Bashkuara për këtë iniciativë dhe ato të kenë Shtetet e Bashkuara një rol në këtë iniciativë? The United States will continue to support Albania. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë ta mbështesin Shqipërinë në përpjekjet e saj për të përmirësuar dhe punuar me veprimtaritë gjyqësore që ekzistojnë dhe për të siguruar që ato organe që ekzistojnë tashmë të jenë sa më të efektshme. Pikpamja jonë është se çfarë lloj mekanizmi reforme, çfarë lloj legjislacioni që paraqitet, ka nevojë të jetë gjithëpërfshirës dhe ka nevojë të marrë parasysh aktorët e ndryshëm që ekzistojnë në vend, sidomos organizatat e shoqërisë civile dhe të tjerë. Mendoj edhe që duam të sigurojmë që çfarëdo reforma shtesë që bëhen, të vazhdojnë të ruajnë pavarësinë gjyqësorit dhe të sigurojnë që prokurorët të vazhdojnë ta çojnë çështjet përpara, që të mund të kryejnë punën e tyre në mënyrë sa më të pavarur dhe të bazohen në fakte. Mendoj se teksa shohim drejt reformave dhe teksa shohim drejt asaj lloj pune që po bëhet për të përmirësuar sistemet këtu, shumë do të vendoset nga sa gjithëpërfshirëse janë, sa sjellin të gjithë aktorët e ndryshëm dhe se nuk do të humbim përparimin e mirë që është bërë tashmë për ta bërë sektorin e drejtësisë sa më të pavarur dhe sa më të efektshëm që të mundet. Zoti Nefju, faleminderit shumë për mundësinë e kësaj interviste. Thank you very much.